Ndërsa më 2 tetor mbahet sërish seanca konstituive në kuvend, ku do të votohet kandidatura e deputetit Arsim Bajrami nga radhë e PDK-s, presidenti apo punon për zgjidhjen e ngërshit politik në Kosovë. Kryetari i shtetit pret një nga një në tryezë liderët e partive kryesore për të diskutuar rrugët se si Kosova mund të dalë nga kjo krizë institucionale. Takimin e parë Jahjaka ka zhvilluar me kreun e PDK-s Hashim Thaçi. Pas bisedimeve, numri 2 i partisë Hajreddin Kushi ka thënë se zgjidhja e krizës ka nisur të vjetë në korniza. Jahjaka ka vjuar takimin me liderin e LDK-s Isa Mustafa. Ky i fundit konfirmoi se në tryezë nuk ka asnjë opsion për kandidat konsensual. Zgjidhja sipas Mustafës do të vinë në kuvend. Kreu i shtetit mbajti takime edhe me kreerët e listës serbe për të vjuar më pas me kryetarët e tjerë të bllokut opozitar AK Nisma e Vetëvendosje. Që për zgjedhjeve të 8 qeshorit, Kosova ka hyrë në i kriz institucionale. Deputetet nuk kanë mundur të zgjedhin dot as kryetarin e kuvendit, që i hap rrugë nisjes së bisedimeve për formimin e qeverisë re në Kosovë.